Mirë, rikthehemi, do të shkojmë me pamjet e drejtpërdrejta nga përpara Kuvendit të Shqipërisë, aty ku deputetët po mblidhen për seancën parlamentare. Fjalën e shkurtër e ka zoti Braçe. Unë kam folur brenda Asamblesë Partisë Socialiste të Njësisë numër 5, sy më sy me njerëzit, edhe kaq, dhe mbaron aty. Po KQZ, pse kërkuat rezultatet tuaja ndër vite si deputet? Është një arsye aq formale, Muhamet, sa nuk ka ku të shkoj. Në 26 maj mua më bëhen 30 vjet i zgjedhur në Kuvendin e Republikës së Shqipërisë. Dhe meqë këto rezultatet, veçanërisht atyre zgjedhjeve të 96-s, 97-s, nuk i gjen asgjëkundi, jam i detyruar që t'ia kërkoj me shkrim KQZ-s. Më duhen. Po shkruan libër? Si? Po shkruani libër? Jo, Muhamet, do shkruaj një status që do ta shohësh edhe ti. Zoti Braçe, na bësh një koment për çmimin e naftës, Bordi i Transparencës nga 204 në 208. Ky është një problem me të cilin duhet merrem. Unë prandaj kam marrë sot, dua të flas për këtë gjë. Natyrisht që ne kemi zgjedhur vetë që të kemi taksa që konsiderohen edhe të larta për këtë produkt, për naftën edhe për benzinën. Por në krahun tjetër nuk kemi zgjedhur që të kemi një treg të mbyllur, një treg që është tmerrësisht i përqendruar dhe një treg që është nën ndikimin apo përcakton çmime deri tani, deri në krijimin e bordit, nën ndikimin e një shoqate që luan rolin e kartelit për të ndikuar çmimet në treg. Edhe sot, nga llogaritë që unë edhe ca miq që punojnë bashkë me mua kemi bërë, rezulton që çmimi i naftës neto pa taksë në Shqipëri është më i lartë 20, 25 deri në 40% se sa të gjitha vendet e tjera të rajonit tonë, përfshi Greqinë, Maqedoninë, Kosovën, Malin e Zi edhe Serbinë, po doni. Pra, kemi një problem që është strukturor i tregut. Natyrisht këtë duhet ta adresojmë, ashtu siç qeveria është nën presion për të riparë taksat, mund të rishoh akcizën, siç ka marrë angazhim, ashtu duhet të jetë gjithë struktura tjetër nën presion për të garantuar që tregu i hidrokarbureve në këtë vend të jetë i lirë. Numrat indikojnë që tregu nuk është i lirë. Prandaj ne kemi naftë apo çmimin e naftës neto më të shtrenjtë se sa gjithë vendet e tjera të rajonit. Ky është një problem që duhet përballur. Unë kam folur pafund sa e kam humbur durimin, po sot patjetër që duhet ta them këtë gjë, sepse natyrisht edhe njerëzit janë në një vështirësi më të madhe për shkak të çmimit që është më i lartë. Po kam folur këtu në sallë, kam folur në Komisionin e Ekonomisë, kam folur përballë autoritetit të konkurrencës, kam folur para bordit që u ngrit këtu e 4 vite më përpara dhe tani është bërë boll, është bërë mjaft. Duhet merremi me strukturën e tregut, me modelin e tregut të hidrokarbureve në këtë vend, sepse është një produkt që realisht kërcënon sigurinë kombëtare. Realisht kërcënon sigurinë kombëtare. Faleminderit. Faleminderit juve.